Terez, perfekte. Si paraqitet situata në terren? Situata në fakt në këtë moment është nën kontroll operacional, që nga momenti i parë që është marrë njoftimi nga punonjësit e landfillit drejt forcave, drejt efektivëve të zjarrfikëses së Bashkisë Vau Dejës. Menjëherë janë paraqitur, kanë vlerësuar situatën, është vendos drejtuesi i operacionit për izolimin dhe shuarjen e zjarrit. Është evidentu që përmasat e zjarrit në fakt kanë qenë relativisht të mëdha, të favorizuara edhe nga era në ato momente, por edhe në vijim, dhe menjëherë është kërkuar ndihmë nga bashkitë më të afërta. Në mënyrë të menjëhershme në fakt është përgjigjë edhe Bashkia Shkodër me dy mjete zjarrfikëse dhe me efektivët përkatës. Gjithashtu Bashkia Lezhë, më pas janë bashkuar edhe autobotët dhe zjarrfikëse së bashku me efektiv nga njësitë në Kamëz dhe në Tiranë. A janë vendosur flakët e zjarrit në kontroll? Në këtë moment po punohet në dy drejtime intensivisht, qoftë nëpërmjet forcave zjarrfikëse, por edhe nëpërmjet mjeteve të tonazhit lartë dhe skavatorëve. Për ta, domethënë, plani i veprimit është bërë në dy drejtime, qoftë nëpërmjet mënyrë drejtpërdrejt nëpërmjet ujit, qoftë edhe nëpërmjet mjeteve të tonazhit të lartë. Në këtë moment, sapo dolëm nga inspektimi i radhës në terren, situata, sikurse e thash, është nën kontroll operacional, është izoluar, nuk ka rrezik për banesat rrotull, flakët vazhdojnë që të jenë akoma dhe vatrat janë akoma aktive, por po punohet intensivisht dhe do të vazhdoj puna intensive gjatë gjithë orëve të natës.